Nisë mi të dashur, kështu erdhëm edhe tek pjesa e fundit të këtij edicioni të Prives, apo thon ndryshe rubrika të pathana të kësaj jave. Shuqur që i kemi këta këngëtar se nuk e di çka kishim bëu pa ta. Po besa as ata pa neve. I ndjekim bashkë me këjemi marrë këtë herë. Këngëtari nga Macedonia Lindon Berisha sapo ka përfunduar projektin më të ri. Kjo këngë vjen në formën single dhe një herë të shënon projektin e parë të tillë. Kënga është punuar në studion Brick Records, derisa videoklipi është realizuar nga produksioni kosovar Entermedia. Këngën Dale u asjellim ekskluzivisht në Prive, derisa vetëm pas pak do të mund ta gjeni në kanalin zyrtar YouTube. Edhe Unida Maliqi është përkushtuar projekteve muzikore pavarësisht se angazhimi i saj është i përcaktuar edhe në biznes. Një produkt të ri do ta sjellë shumë shpejt, pasi vetëm se është në proces të përgatitjes. E me që jemi në drejtim të verës, radha duke të jetë për këngë ritmike. Kënga ende e pa titull e punuar nga producenti Kledi Bahiti, pritet të publikohet ditët e ardhshme. Arta Boazi gjithashtu po përgatit këngën e re. Këtë produkt ai ka titulluar Pik, derisa ka qenë i gatshëm ta thurë tekstin e t'ia komponoj edhe muzikën. Produksioni Imagine është përkujdesur për filmimet e klipit dhe ky projekt do të jetë i kompletuar brenda pak ditësh. Kujtojmë se kënga e fundit nga Arti është ajo e para një viti, Vazhdoj. Ka pak kohë prej se është publikuar kënga Tri Leqe. Suksesi i kësaj këngë pa dyshim se motivoi Fjolla Morinën të ndërmarr hapa të shpejt për realizimin e një projekti tjetër. Sërish me tekst nga L&L, muzikë nga Donat Belvukaj, Fjolla kësaj radhe vjen solo për dallim nga projekti Paraprak, të cilin e pati bashkëpunim. Videoklipi do të filmohet nga Imagine, gjërsa kjo këngë do të ketë frymë ndërkombëtare. Ky projekt pritet të lansohet në muajin maj. Apo të kujtohen aventurat. Që një këngë të ketë më shumë vëmendje dhe sukses, këngëtarët tanë pa dyshim se i kushtojnë rëndësi videoklipeve, pasi vizualiteti po del të jetë qelësi kryesor tani për tani. E për të realizuar këto videoprojekte, nuk mund të themi se kanë shumë vështirësi, pasi inspirimi po e gjenë tek njëri tjetri. Klipet e fundit nga Qiljeta Gjilaga dhe Drena Bazi kanë një skenë të njëjtë xhirimi, të cilat vërehen qartë se janë realizuar në të njëjtin vend, saktësisht në Obiliç. Kjo ka ndodhur pasi videoklipet e të dy artistëve janë realizuar nga i njëjti produksion, e që është Imagine. Me Prive e Klan Kosova ju mund të na gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Prive.al është portali ju për më të reja sa i përket artistëve tanë. Edhe Prive emisioni qëtuneve, e une, Liberta Spahio. Natët e mirë nga onë dhe mbrëmje të këndshme.